Ka në komen tjetë, a? Ma, më qizëm to. Sa gjëmë. Këtë kraun... Me këtë në komen, a shë sa ka komen? E, jë të bëvide blanë. Ari, hami, shumë të hu... Këtë po ka fëshedat në koma, jo? Ma që i kënu me? Me e shqipë mu u ljurë që më prejtë. Që i bjedajme të ti? E? Si nësë më hamë mua? Hamë ishë, ne? Desë, desë ne. Ashtë. Ja që sa, ja. Ske dhe aty? Ske dhe për më gëllashën të arga më është të fusin burke. Osha zotin. Shkabë shuti, e? Ja, të pakën 2 metra i kakër. Ja. Këpa kamë? Qëka të gosën?